Sentimeta ka thënë që mund të shpërndaj parlamentin. A mendoni se ekziston kjo mundësi? Të lutem. Si e shpjegoni ju këtë deklaratë të tij? Zoti Maj ka do shpërndajë parlamentin nëse dekretin e sfumos presidenti dekretin e tij? Ndjes. Kush ka thënë që do shpërndajë parlamentin? Presidenti i Republikës e ka shprehur se alternativë ka një konferencë e zakonshme në orën 2. Uroj që kjo të mos ndodhi. Nëse ndodh? Uroj që kjo të mos ndodhe, sepse ka disa nenet kushtetutës të cilat duhen respektuar në mënyrë rigoroze. Mendoj që presidenti i takon në bazë kushtetutës të jetë protagonist i stabilitetit dhe i sigurisë kombëtare. Nuk besoj që dialogu apo sherri politik në Shqipëri duhet të percipitoj në histori të natyrave të tilla. Shqipëria ka të nevojshme në këtë situatë, për shumë arsye, stabilitetin politik, stabilitetin institucional dhe mbi të gjitha ato që na kërkojnë edhe miqtan, vendosjen e një dialogu ndërmjet palëve. Çrëndsi ka midis asaj që është në parlament dhe asaj që nuk është në parlament. Besoj që nga Partia Socialiste, nga majoranca, shprehur gatishmëria për një dialog dhe jo për të ecur në një drejtim të paditur. Faleminderit.